Ministria e Brendshme ka qenë dikasteri më dinamik që ka prodhuar më shumë lëvizje në dy mandatet e para të qeverisë Rama. Në 8 vite, 4 ministra të ndruar dhe përjedhoi 3 drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit të ndryshëm. Sajmir Tahiri ishte më jetë gjati në Ministrinë e Brendshme për më shumë se 4 vite në krye, duke udhëhequr policinë fillimisht me drejtor të përgjithshëm Artan Didin e më pas Haki Çakon. Didi u dërhoq pas 2 vitesh në krye të uniformave blu dhe u kontestua nga opozita që në krye të herës, si ish komisioneri i Partisë Socialiste. Haki Çako qëndroi për rreth 3 vite si drejtor i përgjithshëm, edhe në vitin 2016 në kohën e kanabizimit të Shqipërisë, por me ardhjën në krye të ministrisë të Fatmir Xhafajt, u largua me motivacionin për një ritëm tjetër të punës së uniformave blu. Xhafaj propozoi Ardi Veliun si drejtor të përgjithshëm, ndërsa ky i fundit mori detyrën më 6 shkurt të 2018-s. Ndonse sipas opozitës, por edhe ligjit për policinë e shtetit, nuk përmbushte kriteret, duke ka përcyer 2 grada. Xhafaj do të largohej pas akuzave të opozitës për të vëllain si i dënuar për trafik droge, ndërsa në krye të Ministrisë së Brendshme mes përplasjeve edhe me presidentin erdhi generali Sander Leshaj. Ky i fundit vijoi punën me Ardi Veliun si drejtor, ndonse u raportua për marrëdhënie të tensionuara mes tyre. Tashmë ministria drejtohet nga Bledi Çuçi, ndërsa për Ardi Veliun është kërkuar dorëheqja në protesta në të paktën 2 raste, por ai është mbrojtur nga kryeministri Rama publikisht. Fillimisht Rama doli në kratë të Veliut kur ai bullizoi nënën e një të mituri që ishte dhunuar nga policia, si dhe gjatë protestave për vrasin e Klodian Rashës. Së fundmi, kryeministri teksa foli për reformimin e policisë, u pyet nëse ndryshimi do të nisë nga kryepolici. Zoti kryeministër, reforma që ju deklaroni së bashku me ministrin Bledar Çuçi që do të përfshijë policinë e shtetit, a do të përfshijë edhe largimin e Ardi Veliut nga detyra e tij, pa shkollë sa gjatë kohës që ai ka drejtuar, janë regjistruar disa raste të rënda për Montu Klodan Rashën, vrasjen e tij, atentatet e një pasnjëshme në Vlorë dhe ngjarje të tjera. Nuk e di se si të shpjegoj që rastet konkrete shikohen në kontekst. Shikohen në kontekst. Nëse ne do të niseshim, jo këtu në Shqipëri, po nëse vëndet, qeverit, shtetet do niseshin nga rastet për të hequr njerëz,